Përsa i përket korupcionit, prokurorët si pas kërkesave dhe procedurave ligjore, në vitin 2021, ka rritur rolin aktiv në kryerjen e hetimeve proaktive me përdorim të mjeteve të posaçme të hetimit në 59 procedime penale për veprat penale të korupcionit që ato që lidhen me detyrën. Ky proces ka shërbyer për arrestimin në flagrancë apo ndalimin e 40 personave të dyshuar për kryerjen e veprave penale në kompetencë të prokurorive pranë gjykatës shkallës parë me jurisdiksion të përgjithshëm. Këto prokurori kanë transferuar 11 procedime apo referime penale në prokurorinë e posaçme vetëm për vepra penale në fushën e korrupsionit në kompetencë lëndore të asaj prokurorie. Referuar të dhënave statistikore, për këtë grup veprash të korrupsionit në kompetencë të prokurorive të jurisdiksionit të përgjithshëm, janë regjistruar 100 procedime me 87 pandehur dhe 54 procedime me 55 pandehur. Si dhe janë dërguar për gjykim, ose krahasuar me vitin 2020 me një rritje 3 herë të numrit procedimeve të regjistruara dhe me një rritje të numrit nga 3 në 54 procedime dhe nga 3 në 55 pandehur të atyre dërguar për gjykim.